Puna e mirë gjindet kur s'ta merr menja, a kupton. Bën mirë, leje Allahut azze ve xhel. E din Allahu kur të run, e kur shpërblen, e kur të ngrit me punë e mirë. Do njerëz bëjnë punë të mirë edhe kanë qef menjëherë njerëz me ia ditë. Menjëherë mu pa që e ka bo, menjëherë mu fotografu që e ka bo, menjëherë mu dalë. Leji punët e mira te Zoti. Mos u muno me marrë menjëherë shpërblimin prej njerëzve. Ngase njerëz sado që të pagujnë, lirë të pagujnë. Valla krejt njerëz e dunjas mu çu n'kom me të livdu, çka të kryn punë? Nesër pak me jau prish ta kanë inat, qëta njerëz, sot? Nuk ju zgat njerëzve gatë knaqësia, a kupton. Sot dojnë, nesër s'dojnë. Ama Allahu kur don, don. Te Allahu nuk ndrron hesapi, deri ti nuk e ndrron. Nëse ndrron ti, ai e ndrron. Ama pse ti e ke ndrru? Se Allahu çka tha? Ma jubeddelu el kaulu ledejje. Te unë s'ndrron fjala. Kur thom ti je i falun, i falun je. Ka marrë fund kjo punë. Ma njeri ta fal, dikur thot, Jo, e kam marrë pishmoni, s'di pse ta falsha. Ja, s'ka te Allahu kështu. Ai ta fal, ta fal. Ai kur t'jep, t'jep. Ai kur t'run, t'run. Se është Zoti i gjithësisë, apo. Andaj, lidh kontratë me ta. Lidhe me Allahun xhele xhelaluhu. Leja punën Allahut. Ai e din mandej, çka bën me atë punë.